Kur kanë kaluar dy javë nga vërshimet katastrofale në Pej, tashmë është e qartë se vetëm faktori natyrë nuk ka qenë shkaktari kryesori i dëmëve të mëdha në tri lagjet që pasuan edhe me dy jetë të humbura. Kanalet e papastruara, ndërtimet pa leje, disa ura të ngushta konsiderohen faktor që nxorën jashtë funksionit qytetin pas rreshjeve enorme të shiut. Po ne jemi duke bërë lirimin në ato kanale, duke i bërë pastrimin e tyre, duke i demoluar disa ura që kanë qenë penges, edhe duke mundu që në ditët në vazhdim, varet nga analizat që do të bëhen të rend, të lirohen hapsirat ku rrezikojnë vërshimet. Në lagjën Aslanqeshme ende ka punë për të kthyer në normalitet. Kanalet nuk janë pastruar mjaftueshëm, për këtë ka kritika shoqëria civile. Sidomos komunën e Pejs që duhet të ndërmarë masa dhe veprime edhe në lagjet e tjera ku bëhen intervenime, sidomos në hapsirat publike ku janë kanalizimet, kanalizimet ujrave atmosferike, kanalizimet ujrave zeza dhe të mos lejohet mbyllja apo ndërtimet ilegale mbi këto kanale. Edhe qytetarët e lagjës më të prekur nga vërshimet thonë se vazhdojnë të jetojnë në frikën e asaj që ka ndodhë. Ata kam paknaci edhe me intervenimet pas vërshimeve nga ana e autoriteteve komunale. O një shpi nërt, e kanë rrugën a nena, e ka shu asfalt. E kë nena që dy vjetë në kalon, të merë. E kanë hekt maltit, tjera të krejtjen mitë. Jo bashkënosën, më të mam një më konë. Në Pejsot ka përfunduar afati për dorëzimin e kërkesave për vlerësim të dëmëve. Deri dje në komunë janë dorëzuar edhe 400 kërkesa për vlerësim. Organet komunale presin që gjatë javës së ardhshme të kenë një pasqyrë të afërt të shumës së dëmëve të shkaktuara dy javë më parë.